Kjo lagje deri më tani nuk ka pasur jetë kanalizimesh dhe këtu shkarkimi i ujeve të zeza ose ka funksionuar me gropa septike ose shkarkime direkt në kanale të hapura, të cilat kanë shkaktuar një ndotje goxha të madhe për komunitetin. Ky investim prej 250 milionësh lekë të vjetra bën të mundër sistemimin e gjithë ujeve të zeza për t'i kanalizuar ato me tubacione dhe dërkimin e tyre drejt impiantit të trajtimit të ujeve të ndotura. Ky investim shërben për rreth 500 familje, të cilat deri më tani kanë pasur ankesa të vazhdueshme pra shoqërisë tonë ujësjelljes kanalizimit të Durres për ndotjen që i shkaktonin këto ujëra të zeza. Përshëndetje të mirë. A mund të na tregoni si ka qenë gjendja në këtë zonë? Për sa i përket gjendja kësaj zone, kur kam marrë unë jam i banor që kam jetuar 96, kam marrë këtu. Dhe ka qenë beter. Merrni muj me bote, paguanim për 2 tonë gjysmë me merrnim një tonë. Për 3 ditë ajo vëllonte. Merrni muj kratë çesma. Me arrin që erdha unë, duke ndihmuar bashkia, ujësjellsi, ne na kanë bërë një punë të madhe që na janë hapur sytë. Përse do thosh? Kjo rruga ishte beton, këtu binin makinat. Shiko si është bërë rruga. Shikon vetë fakti. Vetë kësaj na u premtoa për kanalizime dhe la u be. Unë ja di prënder kanalizime dhe ujësjellsit, sidomos Gerald Dautit, dhe këta quna dhe këtu që është këtu, si ka e mina. Janë përpjekur me mishë është me shpirt dhe ne në kam bërë kanalizimet, kemi lindu, kemi shpëtuar, e ka shtuar rrugën me çakull, shpresojmë se më duke do në shtrojnë me beton. Po u bërë dhe kjo nuk kam i korent, plot, uj, plot. Rruga u bërë, qëfar duha me në tani? Një falderim të madhe që nuk di si ta falderoj. Me zemër të madhe, po e them këte, me shpirt, është që janë aty. Ka qenë shumë e keqe këtë zonë. Po tash mi fjalë me rregullimin e këtyn e kanalizimit që i bën, është bërë shumë mirë. Ujrat na ikin gjithë komplet. Era keqe se vjen më e bajovat. Tashi kohën e turizmit, mi fjallë, është edhe ma mi për turistës, që kur vinë, mi fjallë, së në gjojnë e të keqe, pislik. Edhe, pa tjetër, edhe për ne është, edhe ne biznesin kemi. Për kja, për shemë që rruga është e regullë, është gjitha, edhe njësit kalojnë, edhe dhe nga i diqka. Edhe për ne është shumë e mirë për biznesin. Rrugën të kanalizimit të pislinqit në i hoqë, nga dyqani, të shqip që temi. Do ishë që të këshi pasar para 10 ditësh, ose para 2 mujsh, ose para 5 vjeç. Kjo rrugë, vetëm lagja di, se si ka qenë para 10 ditësh. Këtë banjot, kanë bëzdalë aty. Këtë banjën kanë bëzdalë aty. Të shi ka e dhe ditë që deshë zoti farë drarë, shpëtumë,
me kalamaj, me fmi, edhe shpresoj dhe do vetë në zbatim. Po,